Zonja dhe zotri, përshëndetje. Miqërdot në Ora News në emision Sport Magazine. Natyrisht ne do të flasim sot me kampionët e Vllaznisë, me një profil të veçantë, signifikativ të basketbollit shqiptar, sepse për dytim vit radhazi ky ekip shpallet kampion, fiton dhe Kupën e Republikës, fiton play-offin në mënyrë mbreslënëse, 3-0 me Tiranën. Dhe fiton titullin e 8 në historinë e basketbollit shqiptar. Prandaj, kemi në studio tre protagonistë të ekipit të Vllaznisë, duke filluar nga trajneri zoti Bledar Gjecaj. Përshëndetje. Përshëndetje. Urime për titullin. Batutë e parë. Është titulli i 8 i Vllaznisë në gjithë historinë e saj. Mendoj që kena bën mirë punën, por kryesoria është sepse e fitum nërsh nga viti kaluar, dy herë në Shkodër kupën edhe kampionatin, si vetë e fitum të dyja në Tiranë. Në stanë rusi. Gjon Ndoja, pozicioni numër 4. Qendër. Por gjuhën popullore, qendër. Urime për titullin, absolutisht feste veçanë në Shkodër për këtë ngjarje. Thonë drejtën, kjo pjesë është diskutuar shumë qytetin tu. Është një knatësi shumë e madhe, dhe më që ka përjetu qyteti jonë. I në një shumë mirë për këtë pjesë. Okej, okay, Eni Llazani, playmaker. Vazhdojmë traditën e familjes Llazani, ashtu si babai juaj, Korab Llazani. I lumtur me këtë titull? Shumë i lumtur. Titulli i tretë për mu. Hera parë që jam pjesë e Vllaznisë. Një atmosferë në qytet, do më thënë, shumë e papritur për mu, se jam mësu me luajt në krye qytet. Tani me Vllaznin, dalim rrugë, na njofin gjithë, na përshnesin, një atmosferë jashtëzakonshme. Çfarë vjen Shkodër mos ta korabi, duhet të shkosh atje? Them drejtën, Vllaznia është ekipi më i mirë, konkurent, do të thonë. Morën pjesë edhe në Ballkan Ligë, ishte një eksperiencë shumë e rëndësishme për mu në karrierën time. Mijate, a ndeshja ishte e bukur me Tiranën, u kriju një atmosferë e veçantë në Pallatin e Sportit të Aslan Rusi. Shkojmë e shikojmë çfarë ndodhi atje. Ekipi i Vllaznisë së Shkodrës shpallet kampion kombëtar në basketboll për meshkuj për sezonin 2014-2015. Shkodranët që fitojnë këtë titull për të dytin vit radhazi mundën play-off Tiranën me rezultatin e përgjithshëm 3-0. Në ndeshjen e tretë zhvilluar në Pallatin e Sportit Aslan Rusi në Tiranë, loja filloi me një start pozitiv të bardhëbluve, që kryesuan 10-5 dhe mbyllën periudhën e parë në avantazh me rezultatin 14-12. Por në kohën në vijim, janë vizitorët që rrisin ndjeshëm nivelin e lojës me protagonist amerikanin Brandon Hong, një herazi fikshënuesi më i miri i takimit me 31 pikë. Dy amerikanët, Brandon dhe Anthony Booker, dhe malazezi në Maja Gavranic, ishin basketbollistët që bën diferencën në fush, duke të rrequr ekipin Shkodran drejt një suksesi të madh. Në periudhën e tretë ishin përsëri Shkodranët, të drejtuar nga trajneri malazez Darko Vujacic, që prodhuan një lojë kualitative, kombinative, duke kryesuar 45-56. Në periudhën e fundit, gjithçka u bë më e vështirë për djemtë e trajnerit Bujarsheu, duke i dhënë mundësi kundërshtarit të thelloj rezultatin e deri në 58-71. Festan në Pallatin e Sportit Aslan Rusi ishte signifikative për tifozët Shkodran. Ata gjatë gjithë ndeshjes ka krijuar një mbështetje të veçantë për ekipin e tyre, por ajo arriti kulmin në marrjen e trofeut. Arriti gulbin me marrjen e trofeut, pikrisht në Tiranë. E prisnit të jetë? Që në fillim kampionatit, unë e kam theksu në shumë interviste, sepse ekipi synon me përsërit suksesin e vitit kalum. Kusi që dhjetë edhe vitin e kalum, i fitum edhe kupen dhe kampionatin. Vetë përbërja ekipit, ta silë të këtë besim, edhe loja ekipit, por nuk duhet harajmë, sepse kemi pas shumë vështirësi, probleme që në lindën më pas, noshta nuk ishin në dorën tonë, por nga hera dhe fati. Fati i keq, pasi në fillum me rinovimin e sallës sportive, pallatit sportit, në fillim të sezonit, dhe doli që e rinovim që i dështuar, pra parketi kishte problemet e veta. Pse ndodhi kjo? Por
u punu në mënyrë jo profesionale. Njerëzit në Shqipëri dihet, domethënë. Ka pas shumë blackout në Shkodër, parketi, tabela pak të nuk bëhe e famshme, u lakuan gjitha rasat. Në muaj edhe episod i cili me vërtet ndoshta na uli shumë moralisht, sepse unë e di gjendjen e ekipit se si e filloi kampionati dhe se the ku shkum më mrapa. Unë u kthem bam shumë hapa mrapa. Në qenë një sezon deri nga fundi i kampionatit me shumë probleme. Thash edhe një herë me parket, rinovimi i tij, i cili ndodhi në 10 orë deri në fillim të shkurtit, ku ekipi më të vështirë të stërvitesh, rreth 2 muaj pas stërvitje vetëm stadium. Dhe të bashën stadium ishte jo profesionale, që ti thoshe lojtarëve të huaj që qendrori ti bën vetëm vrapim. Kështu që lojtarët u larguan dhe pat më largime. Po kështu problemet ndodhen më mbrapa sepse boshllëqet që kishim do mërshin, po ishte një moment joj për shtatë që Marsi nuk kishe ku gjeshe lojtarë, nuk kishe lojtarë të lirë në qarkullim, dhe më thënë kuptimin që të angazhohesh, të angazhoheshin një ekip, që që me nëmë, marim dy Amerikanë, po i cili, në cilit njëri, ndori që ishte një lojtarë me kualitet, kurse lojtarë i tjetër ishte pak me probleme, po me gjithë... Kështë me kualitet për jo? Ma shumë hokë. Ishte një lojtar si nga ana cilësore, ashtu edhe nga mënyra, domethënë, profesioniste e tij. Kurse lojtari tjetër ishte pak më ndryshe. Okej. Okay. Ka një diskutim, mbase lojtarët e huaj bën diferencën në Shkodër për arritjen e kësaj titulli. Ka një disnivel midis lojtarëve shqiptar dhe atyre të huaj? Thonë drejtën, është normale të se lojtarët e huaj për me bëhet diferencë vinë afro e bëhet e mujtën që më afro ekipit. Edhe është normale, dhe më thonë, ne në ka një mu shumë kjo gjatë prania e lojtarëve tuj në ekip, në ka rritë edhe ne, edhe në ka ba me pas sa ma shumë bagaj, edhe me pas ma shumë kualitet, edhe në si lojtarëve. Dhe konkurencë, për cilin eksperiencë. Edhe konkurencë, fusim ma në ekipë. Është normale, po. Me jetë, ka pasur lojtarë mërë parët malezez dhe tani vinë Amerikanët. Që do të thotë kjo lëvizje, futje, dalje, Llazani? Në aspektin e eksperiencës që përcjellin e marrëdhënies. Po është e vështirë se lojtarët amerikanë u afrojnë diku një muaj para ndeshjeve të play-offit. Është e vështirë të fillosh të merresh vesh me një shok të ri ekipi, të krijosh ato bashkëpunimin, kimin që është në fushë, domethënë që merresh vesh edhe me shikim ndonjëherë. Pa nevojë për fjalë, merresh vesh me shikim. Në rolin tim, do me thënë, është shumë e rëndësishme që të merrem vesh me gjithë. Për mu, fillimi ka qenë qiki vështirë, po arritëm të fillojnë të merrem vesh shumë mirë. Okay, sa e vështirë është për trajnerët që ta sinkronizojnë këtë orkestrë, këtë ekipë? A thash edhe në fillim, në fillim ne kishim lojtarë tjerë në ekipë, pra kishim një lojtë të ndryshme nga ajo që është zhvilluar më në fund, sepse ekipi ishte ndërtuar në mënyrë të tillë, pra shkurt më thjesht mund ta them që vjen e jashtme ekipi e kishte shumë më të mirë. Me largimin e Serialis, domethënë, edhe atij lojtarit tjetër, Petriç, që ishte në fillim, pastaj na lindën problemet dhe i përmenda problemet dhe e kam një veten shumë keq kur kemi luajtur ato dy ndeshjet e fundit Ballkan Ligë ku jo vetëm që ishim me lojtarët tonë, por kishim edhe shumë probleme dëmtimesh. Pra, dëmtimi i Llazanit ishte, po kështu Bërdica kishte probleme, apo edhe Ndoja ka pas, dhe më thanë, 2-3 javë. Dhe dukte sikur, thashe në isha vetin s'ka ma keqë. Po me gjithë të kry, dhe më thanë, edhe Balkan Liga, avash fillu me pak me kolaudu ekipin për play-offin, sepse thashe deri në shkurt ishim pasallë. Dhe ardha këtyre lojtarëve duhet me ndryshu edhe sistemin e lojës, më thënë drejtën. Nuk kishim kohë, shumë pak, kështu që i kushtum më shumë rëndësi mbrojtjes. Mbrojtja ishte, ndoshta, edhe vetë rezultatet e flasin, sepse na ra pak fuqia sulmuese, në rast se, ndoshta, me lojtarët tjerë, ne mund shënoshim edhe 90 pik, pra shumë ndeshje kemi shënuar edhe 90, të shi, lutëm një basketbol tjetër, që shënoshim më pak, por gjithmonë, mërshim edhe më pak. Ndryshoj filozofia, ndryshoj skema, ndryshoj stërvitja. Ja shikojmë edhe trajnerin Llazez, i cili ka deklaruar kështu pas takimit.
Tre ndeshje fituara as i tumbur. Tri pobjede i nijedna poraz. Nijedno četiri pobjede. Počeo od polufinala. Znači, čestitao bi momcima na izvrednoj igri, na izvrednom karakteru. Dume falenderu djemë të ekipit për karakterin që treguan në këto finale. Ka kvalitet i karakter u sve četiri utakmice. Karakter në gjitha këto katër ndeshje që unë kam udhëheq, edhe nivel në lojë. I da su potpuno zasluženo osvojili ovaj trofej. Edhe kanë qenë shumë bindur që kanë me fitu këtë trofej. Okay, cilat janë planet tuaja? Kakvi su tvoji planevi za budućnost, za Vllazninë? Pa ništa, ovo je prvi posao moj kao prvog trenera i nije moglo ljepše da počne karijera za sljedeću sezonu, ne znam, tu sam na raspolaganju. Nuk e di, të shekë në profundu këtë sezon, presim bisedat që do t'jen... Cili është impresioni me basketbollin shqiptar? Toliko ko proste vi poznajete našu košarku, kako vi mislite šta je naš nivo? Da, sigurno sam stacijan, od 20 godina sam tu već 4-5 mjeseci. On jam tu kadar 5 muj që udheqi kontaren e 20 vjeqarve, edhe e njof paka shumë. I da sigurno treba jam veliki rad i uporan. Duhet pa tjetër një punë malë. Ima materiale, samo treba da se radi. Ka materiale, por vetëm duhet për me punu. Arritet një fitore të rëndësishme. Mendoj që ishte një fitore mjaft e rëndësishme, mos i ne i kishim fitu dy, po Tirana është një ekip i mirë, ne kam përsëritur edhe në të dy ndeshjet që kena fitu, të dy ndeshjet që kena fitu, që ishte ndeshja e tretë. Megjithatë, ekipi jon valla të gjitha mundësitë pothuajse 100%. Basketbolli Shkodran prodhon, por megjithatë shoqata Vllaznia dhe duhet falenderoj shumë presidentin Sokoldibra, zotin Bert Noga, zotin Petrit Mahu, të cilët ka një kontribut të jashtë zakonqen për këtë ekip. Sigurisht, Alabashia Shkodër ka kontributin. Planet në të ardhmen? Pa tjetër, po mënohet, të shti do të po menagjojmë, po flasim me disa lojtarë cilësorë, si sështë Sarajlia edhe Djokovic, për të afrit vitin tjetër. Do të bisedojmë, presidentit do të bisedojmë edhe me Hok, që që të bëjmë një treshe, në të ardhmen pretendojmë që të marim pjesë edhe në Ligën Balkanike. Fitoj ekipi me i mirë kampionatin? Mendoj që ishin tre ekipet njëjtit nivel, Vllaznia, Tirana dhe Kamza, dhe vetëm nërhyrja që i bani presidenti Vllaznisë, zoti Sokoldibra, në momentin e funit, pas humis me 41 pik me Kamzën, besoj që ishte qilë si fitores për ekipin e Vllaznisë. Pikrisht të ishin deklaratat pas derbit, letë themi e ndeshjes finale play-offit. Që ndryshua trajneri, sepse ju keni qenë gjatë gjithë kohës trajneri i ekipit, keni pas suksese, keni marrë kampionatin e parë, kupën, keni marrë një pjesë të madhe të sezonit, vetëm fund fare vjeni malezes. Që ndodhë? Po, me thënë, drejten, unë i përmana këto problemet që në nërën gjatë gjithë sezonit, por erdhe edhe një moment tjetër ku noshta thashë lojtarët kishin më shumë besim se sa duhet që përsëri do fitoshin titullin kampion. Ky noshta besimi i teprum na solli noshta edhe pak probleme, sidomos në ndeshjen e dytë, ku ekipi zhvilloi lojën më dob, noshta gjatë historisë 2-3 vjet më sa më mend të Vllaznisë, cili Vllaznia është në kulmin e saj, të 3 vitet e fundit. Po edhe vjetë kemi humbë një ndeshje gjysmëfinale play-offit me kundër Universitetit Amerikan, të cilët gjithë mendoshin fitume, po pak a shumë historia ndoshta u përsërit. Edhe vjet shkoi gjysmëfinale me 3 ndeshje dhe finalja 3-0. Solli një frym 3 patjetër në ekip, e cila u pranua nga lojtarët sepse thash nuk ka ekip pa probleme. Me ata 2 javë që ndajti trajneri nuk ishte se që me ndryshu gjana shumë, por preku ato themelorit, ekipit, dhe u zbatun shumë ma mirë në fush, thash edhe njerë, thekë si ishte tek mërojtja, vetëm e mërojtje mund të theshin, shumë neshe fështiri ishte neshe tret me Kamzën, Shkodër, ku me thanë drejten edhe nështë anale cëj pak punë dalja dhe daljut me një damtim që i pati, ekipi ju përgjith mjaft mirë lojës dhe ajo ndeshje cila ishte nështë ma problematike u fitu. Pastaj finale ishte histori tjetër, me Tiranë kishim lujtë edhe para 2-3 javsh në salën e tynë dhe
lushim pak më çlirëm. Gjon, sa e vështirë ka qenë parket, sepse ne e shikojmë nga një pozicion tjetër te gazetarët ose bledarit tek stoli I trajnerit. Si është në parket ndeshja play-offi? Them drejtën, kjo pyetje më është bërë më përpara. Edhe është, është shumë e drejtë kjo pyetje më bëhet se na kalume thallë profesorit, na kena kaluar një sezon shumë vështirë. Sezon me probleme, sezon largimesh, kështu që domethënë ishte një sezon shumë që nuk na flitet në të mirën tonë, ndryshe nga sezonit I kaluam, që e mbyllëm me një rekord fitoresh, domethënë me shumë pak humbje. Edhe domethënë që na kaluam një sezon shumë vështirë, edhe kishim përgjegjësi edhe frikë shumë se nuk mund të arrishim ata objektivat tona që na që kishim vendosur që në fillim sezonit. Edhe ideja është që na u grumbulluam dy tre ditë para neshjeve të play-offit edhe u ofrua edhe trajneri huaj. Edhe u bë më mirë a mundshme, domethënë që na të him edhe të vlerësojmë neshjet e play-offit ashtu si me atë rëndësi që kanë që ju duhet me I vlerësu, dhe më thonë. Ora, për mendimin tem, na kena ba më atë mirë në mundshme, dhe kjo është arrit, objektivat të unë janë arrit maksimum, dhe më thonë, u menu më kry me tri neshje, na, përveç asajt, na nuk është se I myllë me vetëm me tre neshje, dhe nuk, na ba me edhe basketbol të bukur, dhe më thonë, e kaldume që na kena kualitet, dhe që kena ba një ekip mirë, që na losim e një të edhe mund vazhdojmë me këto ritme. Okej. Okay. Llazani, pikërisht aty në parket roli I organizatorit është shumë I rëndësishëm. Ju keni pasi dëmtim, sa ka ndikuar kjo në performancë? Përveç dëmtimit kena pas edhe mungesa shumë të mëdha stërvitore. Siç e tha edhe profesori, kena pas një fillim shumë të vështirë. Do të thënë faza parë deri në shkollë. Fillimi gjithmonë I vështirë. Po, pa mundësi për të stërvit. Nuk kishim mundësi për të bërë stërvitje. Si bëj, si stërvitëshe? Dilëshim, bëshim vrapë në stadion, kur kishim mundësi në sistemun një palestrë shkollë me kushte absolutisht, do me thanë, qesharake, për një ekip si ne që konkurën Balkan Ligë. Po, fryma ekipit shumë e mirë, bashkëpunimi me njëni tjetrin, dhe sidomos në fond, do me thanë, Ka qenë lojtarë shumë të gëzuar në basë ndeshës, në basë fitores në Tiranë? Ka ishte normale, për cek alë ma për porën, për vetë me nërësye se në kishim një moment uferijet për asë me fillu ndeshët e play-offit, se me nushin shumë gjanat. Realisht, në kena posë një presion shumë të malë në qytetë tonin, se në kena fatin e malë që në kena shumë vëmenje, në nërëshe për vitet kalume, Kena vëmendje edhe ata që na njihen edhe ata që na rrinë afër thoshin jo po këtë vit nuk po dalim kampion edhe kjo ide ne na ka bërë që mu obligu më shumë edhe me por mendoj që u bë diçka e bukur domethënë edhe vazhdoj me pasat në cit mirë. Ja shikojmë pikërisht çka kanë thënë sportistët e tjerë, basketbollistët e tjerë pas takimit. Po atjetër, si që shikur të dhe vetë, si që janë po të treneshjet, kena dominu plëtsisht, pa vërshisht disa pretendime një skuadre në gjysh finale që në lodhi pak edhe nga ona psikologjike, ndoshtë edhe mand të arbitrave, gjona tjetrave, por ja kalu me sukses edhe në finale, si që shikur të vetë, ekipi më I mirë 3-0, s'ka si shkon më mirë. Kemi barë gjithë vitin së tërvitje për këtë finale për me fitu titullin kampion. Vllaznia ka 2 vite si del kampion. Inshallah vit për vit Vllaznia kampion. Ishte e vështirë? E vështirë. Rezultati difton, dhe me thanë, ne kemi fitu 3-0. Nuk e se kemi shku 2-2, loja edhe kush në fitojnë. Por në kampionat? Por në kampionat në kanë ra njerë Tirana dhe ne kemi fituar tashi Tirana në rrahme 3-0 për medal kampion. Urime. Është tere e parë që shpallëm kampion në Shqipëri dhe këtë moment do ta mbaj mend të rjetën. E shijove ndeshjen? Ishte një atmosferë dhe gjithmonë fantastike. Të vish këtu, të ndeshesh dhe të fitosh është me gjithmonë bukur. Qa po bën ai? Ai ka dëshirë të luaj dhe unë shikoj që ne jemi të gjithë gëzuar. Ne po festojmë dhe kemi një fest të madhe sot.
Si ishte ndeshja? Ne erdhëm këtu në Tiranë për të luftuar të gjithë, me një energji pozitive. Të gjithë arritëm të merrnim një fitore shumë të rëndësishme. A do të qëndrosh sezonin tjetër? Do të flasim për këtë. Natyrisht, jo sot, nesër. Sot është dita që të gjithë të festojmë, të kemi parti. Në ditët në vazhdim, ne do të flasim nëse do të qëndroj apo jo. Por unë e pëlqej atmosferën këtu. Pëlqej lojtarët, trajnerin dhe sigurisht do desha që të vazhdoj përsëri. Kjo tregon që kanë përshtypje pozitive të huajt për klimën që është krijuar, për kampionatin që ka një lloj ngritje, mbase duan të rivinë, të vazhdojnë tek Vllaznia. Nuk e di, domethënë për momentin akoma nuk janë planet për vitin e kaluar, pavarësisht se zëvendës trajneri e theksoi pak a shumë aty, megjithatë duhet të kalojmë pak kohë, të mbledhemi dhe të diskutojmë rreth kësaj. Sepse tash i ka marrë kampionati dhe lojtarët janë pak pushim, por do fillojmë do rifillojmë përsëri. Sa kohë do jenë pushim? Para 2 javë, domethënë, dhe fillojmë përsëri. Është i rëndësishëm absolutisht. Më shumë ky lloj breaku le të themi, më shumë në aspektin rekreativ, rekreacion, sepse është periudhë e vështirë, periudha mas kampionatit duhet të relaksohet. Fakt vetëm ka pas gjithmonë qejf që ta bëj pyetje trajnerëve, po më ka shpëtuar, më ka ikur nga studi. Ky lloj pushimi duhet pushim absolut apo jo absolut. Duhet të jesh gjithmonë. Un pak kam luajtur në profesionalizëm në Kosovë dhe atje, me thënë drejtën, trajnerët që ishin nivele kam pasur një trajner Kroacie, i cili në hoqë Kroacia di çfarë niveli ka. Ai flitë gjithmonë për një periudhë rreth 2 javore pushim, që mundesh me relaksuese me familjen, me shkon dikun të shkëputesh totalisht. Totalisht. Pastaj duhet fillosh stërvitjen individuale. Por kjo fatkeqësia në Shqipëri, sidomos tek lojërat, ku vetëm gjysë sezonit luhet dhe pra 6 muaj luhet dhe 6 muaj tjera, pra tash kampionati fillon tetor. Jo, se shikoj, nuk është vetëm te basketbolli, se ne i trajtojmë gjithë sportet, e shikojmë edhe te futbolli. Në fakt ikin po, me pushime dhe vinë me shumë kilogram ndonjëherë dhe mbase nuk është e pranueshme. Edhe ndryshojnë komplet regjimin e tyre dhe duan kohë që të rivinë aty ku duhet. Un kam qenë thash edhe herë, un kam qenë vet profesionist dhe maksimumi mund të kemi bërë 2 javë, pjesën tjetër me vrapime të ndryshme, me gjesha një moment ofrosha pranë ish skuadrës të Vllaznis, luisha, domethënë, më shumë të thash edhe herë të rekreacioni. Kur u mbledhshëm me ekipin pastaj, normalisht kishte detyrë, sepse kur mprit te ekipa atje, bashim një test ku ishe dhe ato lojtarët të cilët ju përgjigjeshin keq këtij testi, domethënë normalisht i kishin ndoshta një kontratë tjetër më çu veprohet profesionalizëm. Por fatkeqësisht në Shqipëri shumica e ekipeve, më thanë drejtën, thuajse bajnë 2-3 muaj pushim totalisht, pushim nuk paguhen, domethënë një politikë ndoshta e gabuar në këtë aspekt. Prandaj niveli i basketbollit tonë është këtu ku është. Si ja bëni për shopping? Për shumë. Këtu, për këtu në Shqipëri është i qikë problem. Sepse ju për masa këmë me basketbolistët dhe kenit vështirë. Qa në mërë ishë? 27. 27? 27 nuk kanë tregë, është vështirë. Po, në kena një privilegjë, dhe më thonë që kena malin e zi ofër dhe e kena këtë luks, dhe më thonë që ty në shkodrantë, dhe shkojnë me notë. Me notë për atë, për të bëjë shopping. Okej. Unë do doja të pyesja, cilat janë planet e Vllaznis për sezonin e ardhshëm, përsa i përket lojtarëve bazë, do qëndrojnë ata të gjithë dhe afrimet të reja? Po, thash edhe herën, është herët me folë, po megjithatë mendimi im është, sepse unë japi mendim, patjetër, edhe ndoshta edhe kryesori, lojtarët kryesor patjetër, baza e ekipit do qëndrojnë, do të ketë ndryshime, më thanë drejtën, sepse ndryshë nga sezoni i kaluar ku kemi pas numër më të madh lojtarësh. Si vetë mund tjetë, kënë numër mund të reduktohet pak ma shumë, por gjithmonë këto lojtarë që mesin, është normali që të paguen ma mirë. Po ashtu pranë ekipit duhet, që në fillim sezonit duhet të afrojnë lojtarë cilësorë, jo të meren në orën mes ose në fund sezonit, sepse kanë probleme për që të adaptohen me lojën, dhe besoj që ekipit duhet të ketë një format shumë atë mirë se vitin e kaluar.
Ka pas shumë personalitete në ditën e finales. Ndërtyre ishte edhe presidenti Federatës Basketbollit, Zoti Ponari. A shikojmë çfarë tha. Ajo që është veçantë në këtë kampionat ishte që pati ndryshime nga vitet e kaluara, pati një rritje dritoze do thoja, Vllaznia I dha një ton kampionatit, por ajo që do thoja ishte që ky kampionat ishte një atmosferë vërtet sportive, krijoi mundësi dhe ndoshta mendoj që ishte një hap përpara në zhvillimin e basketbollit. Si vjet Federata e basketbollit ka shumë sfida, ka shumë ekipe kombëtare që do marrin pjesë duke filluar nga grup moshat, nga 14, 16 vjeçar, 18, 20 ekipi femër kombëtar, pra ndodhin përballë shumë sfidave të cilat besoj dhe mendoj që do arrijmë rezultate. I uroj ekipit Vllaznisë fitoren, pasi I dha vërtet I dha një festë bukur, I dha një dignitet basketbollit në Shqipëri. Urime fituesit. Ok, jemi rikthyer, jemi në Sport Magazin. Ndoqëm deklaratën e presidentit Zoti Ponari, thotë është basketbolli shqiptar një hap para në këtë moment. Po, natyrisht, më thonë drejtën, këto vitet e fundit duket një hap më shumë cilësor. Është gjë shumë e mirë për basketbollin shqiptar ku këto ekipet e mosha po marrin që nga viti I kaluar dhe si vjet po marrin të shqip, si duket do bëhet rregull pjesëmarrja aty sepse stimulon 18 vjeçar 16 18 20. Do të thonë është gjë shumë e mirë sepse këto të gjithë këto lojtarë ka pas nevojë për lojtar kampionati shqiptar sepse është luajtur vetëm me 6-7 lojtar ku kanë shkuar këto lojtarë është fituar kampionati duhet një masivizim më I madh do të thonë duhet prodhojmë më shumë elemente. Gjon është rritur niveli I basketbollit në krahasim me kampionatin e kaluar ose me kampionat, le të themi dy kampionate më parë. Si e shikon? Është të rritë, domethënë un jam pjesë e këtij kampionati, domethënë e Super Leagues në basketboll jam ka vite që jam edhe e shoh domethënë që është në rritje. Kjo fal lojtarëve të huaj që janë afru. Domethënë I ka rrit kërkesën edhe shikueshmërinë, ndoshta edhe publiku nga që është afru, është të rritë edhe kërkesa e trajnerëve edhe drejtuesave të ekipit që më rrit cilësinë e këtij sport që losim ne. Është në rritje, shpresoj që kjo gjatë të vazhdojnë me këto rritme, dhe më thanë që na njëna të janim të amanë knatësin e këti sportit. Një të pyti të dojë të t'i bëja dhe Llazanit në që kontekst e shikon, në që prizë me shikon rritje në zhvillimin e basketbollit? Po, normalisht duke afru lojtarë më cilësorë, edhe ekipet do bëhen më konkurruese, loja do bëhet më e bukur. Ne do na jepet mundësi për të luajtur më mirë se normalisht kur luan një skuadër me lojtar të dobët edhe performanca individuale një farë mënyrë bjen sepse është sport grupi. Të luajë një ekip me lojtar më të mirë, performanca rritet dhe bjen më mirë në sytë të publikut. Okej, më fal, ndeshë më ndryshoj pak nëse deri si vjet gjithmonë kanë konkurruar vetëm dy ekipe, se ka vite. Si vetë nëllë dhe kënë, diçka e re, nështë, tyre ekipe ju shtu edhe kamza, pra u bënë tre ekipe pretendente, nështë, ku I djetë vilin tjetër mund të shtot, bënë si katër, bënë si Superliga e futbolit, sepse I gjithmonë dojtë. Pra, si vetë, këtë shovim edhe në futbol, si vetë në Superliga ka ndryshu shumë, sepse shumë ekipe që në pretendente. Mendoj që sa më shumë ekipe tjetë baza e konkurrentëve, e shumë bukur, kamenatë. Pra, lojtarë të hujë sjellin një bukuri, kjo pa dhe të femër, sepse tre ekipe femra solën lojtarë të huaja dhe tre ekipet I dhanë një ton tjetër basketbollit femra, pra do të thonë duk më mirë tek kampionati femra. Kur kanë ndeshje të mirë, media shkon atje, gazetarët shkojnë, tifozët shkojnë. Këtë desha më shtu allunde, më fal që vetë nervoz. Këtë desha më thon që fal jush. Më thon fal televizionet fuqishme që ka. Më thon publiku është afru se do të thon ka pas ka interes, ka pas shikueshmëri mallë, prandaj janë afru, domethënë kjo një merit mallë keni edhe ju televizionet, domethënë. Kjo është këtë do doja të thoja që duke pasur ndeshje të mira shkojnë dhe personalitetet të basketbollit. Shkojmë dhe shikojmë një tjetër personalitet se çfarë thot për këtë ndeshje.
dhe Trëmbicka mundon një play-off. Fiton ekipi me merit Vllaznia. Mendoj se po, un kam parë nga play-offi kam parë vetëm 2 ndeshje dhe mendoj që dyja I meritoi. Në mendimin tim kishte ekip më të plot, më të mirë e kishte të plotësuar. Të them të drejtë nisi shumë me vështirë, pati tension. E pam dhe nga shënimi pikve që dy pjesët e para kishte pak, kishte shumë tension. Pastaj u lirua pak. Vllaznia dha më shumë që e merituan. Tirana këtë ndeshje nuk fiton asnjë. U ishit pranë. Kishte më vështirë më Jo, nuk ka lidhje, nuk ka lidhje. Shkodra ka bërë ekip të mirë. Kështu që Varci e ndërton ekipin, Varci e ke drejtimin. Okay, edhe një pyetje, në Kosovë është rritur shumë basketbolli. Këtu a ka mundësi të rregullohet diçka, të bëhet diçka ndryshe sezonin e ardhshëm? Shiko, unë mendoj se më e rëndësishme për basketbollin shqiptar është që ta fusim në rrugën e prodhimit lojtarëve. Shqiptar. Të blesh lojtar tuaj, do para, kuptohet, po është shumë thjesht. Ne kemi qëllimin së bashku me federatën dhe me qeverinë që të ngrejmë nivelin e basketbollit. Ky mund të bëhet ky pallat? Mund rregullohet. Shiko, pallati është shumë I mirë dhe sot, edhe sot është shumë I mirë. Mungon ajrimi, mungon ngrohtja, po besoj do bëhet. Edhe mund bëhet pallati. Me thënë drejtën I niveleve europiane. Po ata një moment para 3 vitesh në Mosgaboj ishte I grumbulluar ekipi kombëtar dhe dëshiroshin të zhvilloshin një ndeshje miqësore. Edhe për këtë u thirr ekipi I Ulqinit, ku unë shoqërova. Ekipi I Ulqinit nga Shkodra ardhen dhe më një herë sa u futen lojtar trajneri, domethënë I bënë përshtypje shumë I vjetër. Gjaja e parë, çfarë viteve pyetën, po tjetër aty në viteve 60-70, sepse e dalloshin. Ashtu I thash, në kohën e marrëdhënies mira me Bashkimin Sovjetik. Shumë pak kondër, shumë te ky pallat, më thanë drejtën, fusha është rinovu pak ato koshat, por përgjithsi si infrastruktur, thuyse nuk kemi fare. Në fakt a bidem se si ka mundësi që në lojrat me dorë, sepse është një pallat I për basket, basketbol, luhet voleybol, aty mund të bësh dhe mundje, mund të bësh dhe shtangë. Është gjithë përfshirës për gjithë sportet. Pra, me një investim jo shumë të madh, mund të rregullosh shumë sporte, që njerëzit të shkojnë në stadium, lojtarët të stërviten më mirë. Pikërisht në po bëjmë stadiumet më të futbolli, nuk bëjmë më të vogla, si është për ju në këto kushte të luash basketbol? Është shumë vështirë. Do doja të pyesja të lojtarëve. Është shumë vështirë. Do na kena këtë eksperiencë, kena edhe këtë tash, e kena shumë ofër domethënë këtë çana gjeti tash domethënë këtë. Po atë se sikur kur zhvilloheshim jashtë neshit. Ku shkoshim jashtë? Ne ishim shumë pallate moderne. Sezon neshjeve edhe na për shembull bashin 2-3 seanca gjatë javës bashim stadium. Kaloshin, domethënë për një basketbollist domethënë është kulmi 3-3 javë pa prej këtobi, domethënë vetëm të vrapësh. Dimri shumë gjëna absurda që Dimri s'mund është mëllu. Sidomos kur diskutoheshim me lojtarë të huaj që kishim në ekip, ju dukte shumë absurde se si ka mundësi. Kena pas momente që kena pas të vite në disa palestra që njerë I koshka qënë me poshtë tjetëri më lartë. Që që janë shumë vishtresina që... Eni, pikrisht, kur temperatura është aftot, performansa bie? Normalisht, është shumë shtirë. Bësh sport në temperatura 0, minus. Të ndalosh të flasësh, të sjarësh rolet, edhe të vazhdosh të lush, dhe me thënë. Është Janë kushte shumë vështira që ne i pam, unë për vete kam lujtë edhe jashtë, I kam pa, dhe me thënë, kushtet normale, stërvitore dhe kushtet e cilat lujmë ne janë qesharak. Me jetë, mund të bëhet diçka pozitive, Bledar? Jo mund bëhet, për duhet bëhet. Ka ardhë koha të shqit me nojmë, si të mos për infrastrukturën, se pa infrastrukturë kemi shumë vështirë të zhvillojmë, si sportin edhe ata sportit që I përmendit I vetë. Ashtë shumë faktorin në rëndësishëm si që përmenda në ma për para për me zhvillu basketbolin edhe futja elementit të ri, po bëhet një punë shumë I mirë me këtë organizimin e këtyne eliminatore të Europianit që bëhet me këto moshat, por si që në gjohë dhe në intervjist aty, si që përmend, duhet me punu ma shumë. Fatë këtësisht, ne punojmë pak në Shqipëri, këtu fusë dhe vetën teme, normalisht. Gjithë punojmë pak, për me pas një sport nivellit më të lartë, sidomos te basketbolli,
do të punë edhe më madh. Sidomos me brezin e ri. Sepse ky brez tash që është më thënë drejtën, ndoshta është drejt kryes misionit të tij, por në brezet e arshëm, edhe është unë besoj që është duke u ndjekur një politikë mjaft e mirë nga ana e federatës me me aktivizimin e këtij brezi të ri. Pra, okay. Sot shohim lojtar, unë isha vitin e kaluar me ekipin kombëtar 15-16 vjeçar që kalojnë 2 metra. Pra është kënaqësi, shifsh sepse material ka. Por thashë edhe një herë duhet përpunuar. Duhet patjetër. Dhe për këtë fatkeqësisht na mungon edhe infrastruktura sepse po të dush më shkumë bashkë ku do bash. Si ka qenë, si keni ndier për plasjen në Kupën Ballkanike, ku ju e ndjet atë, le të themi, nivelin tjetër të basketbollit. Na u ndihmë shumë keq ndërsit gjas, më do të thonë, është u ndihmë keq në disa aspekte. Në shumë gjëra, më thonë, se ne nuk na u prip mora edhe prezantimi i parë në këtë ligë nuk na eci fort mirë, do të thonë, nuk kishte shanse me ne në ndërsinë e gjas. A e kupton se na ndodhi probleme që thaç u përmendën më parë parketi, tabela elektronike na ndodhi problem, kështu që ne nuk bëmë prezencë që në fillim të mirë, që nishet që kishim brenda në shtëpinë tonë. Edhe kështu që nuk shkuam me atë moralin se na realisht nuk kishim qëllime me ba një prezencë më se tu e ditë se çfarë niveli të ka ajo ligë. Ideja jonë ishte thjesht që të bënim një prezantim dinjitos, që të rritëshim edhe pak atë prestigjin e Shqipërisë. Në qoftë se vitin tjetër ne futemi jeni sërish në një ligë dhe marrim pjesë, tashmë eksperjenca është marrë, është... Ndo thoja që në fillim u futëm me shumë pak pretendime, po na u rritën pretendimet në momentin që e pam nivelin me cilën u përballëm, pavarësisht pushteve që e fillum keq, unë mendoj që ekipi jonë kishte mundësi të bëte një paraqitje shumë të mirë, edhe ishim me të vërtet, mund të kishim dalë nga grupi, do të thënë, ishim në gjendje që dilshim nga grupi, me talentin që kemi, normalisht, në atë kohë, që kishim në atë kohë. Por, shumë faktor në penalizun. Vitin që vjen, që ose marim pjesë, unë jam shumë optimist, do të thënë, që do ketë paraqitje komplet tjetër. Tash i pallati është bo cilësor, stërvitja do kryet normalisht. Ska arsye, domethënë që të mos kemi paraqitje. Gjon, si keni raportet me tifozët? E shikoj atë që mbushet plot fare. Kjo është gjaja që unë flas më me kënaqësi për këtë pjesë, domethënë, është një gjë që shumë shok, domethënë, na diskutojmë dhe kena miqësi me lojtarët kundërshtarë, domethënë, që jena miqë shok edhe na kanë shumë zili këtë pjesë. Kjo është gjaja më e bukur, domethënë. Për ne lojtarët e Vllaznisë e kam pa diskutueshme, mendoj edhe jeni më thonë kështu që atë publiku jon ka kanë lojtarë 6. Për të vetmen arsye se ata janë tregu profesionista me ne. Në kuptimin e fjalës që ata kanë na kanë mbështetur edhe profesionist se kishat gjë në një herë po pëlqesi term. Po duhet në kuptimin e fjalës si profesionist. Me të kuptoj që domethënë e kanë për ta bënë. Sporti nuk ka vetëm rezultatet mira. Nuk ka vetëm lojë mirë, se tjetë ashtu na njerëz jemi edhe ne ato që i losim fushë, a kupton, nuk kemi robota që i kemi gjana atë... Nuk kanë mbështetur edhe në momente jo fort mira që kena pas, dhe kjo është një gjë shumë e mirë, që unë e kam vlerësu shumë. Po si ka mundësi, në fakt, basketbolli, tifoza basketbolli shumë në Shkodër, dhe akor, për futbolin Shkodër është një orë, historikisht. Në çdo sport dhe... Në çdo sport, në Shkodër në fakt është një traditë, gjithmonë, dhe unë majmen edhe kur është villun mumje, pra majmen një neshe deputeti që është Paulin Sterkaj bashkë me Sejt Fishtën. U zhvillu një neshe në Shkodër, ku Sterkaj ishte me Dinamo dhe Fishtë ishte me Vllaznin, pra dhe në mundi u mush palati sportit plot, e për plot bilimetën edhe njerëzit jashtë. Nuk e majmen pimpong, ka pas shumë njerëz, por historikisht në Shkodër e kanë dashur shumë sport. Është një vend që e do sport. Sidomos kur ke edhe rezultate. Pra, edhe në futboll, sikur Vllaznia të ketë rezultate, ti do ta shifsh Lorë Borishin plot e plot. Tashmë që nisi stadiumi, nisën punimet, si po shkojnë? Kanë nisë punimet. Me që jeni çdo ditë atje.
është prishe tribuna kryesore. Dhe rëndësi ka që të bëhet. Kjo është shumë rëndësishme. Oke, vjen moment tjetër, shkojmë shikojmë sekretarin e Federatës së Basketbollit, i cili deklaron qeshje, sepse është babai i Eni Llazanit. Shkojmë shikojmë Korab Llazanin, çfarë thot për këtë takim. Superliga të jetë më atraktive, të jetë më nxehtë, jo vetëm në fazën finale të saj, por gjatë gjithë vitit. Kjo është e rëndësishme, këtë synojmë, edhe me sukses mendoj e konsideroj të suksesshëm dhe pjesëmarrjen e 18 vjeçarëve në të gjithë kampionatin për 20 minutat e para. Kjo na bën me shpresë për të ardhmen, na bën me shpresë për perspektivën. Juroj dhe falenderoj të gjithë sportdashit, të gjithë sportistët për këtë vit mundshëm që kanë përcjellë veprimtaritë e basketbollit. Shpresojmë që në edicionin e ardhshëm ne të jemi më kompetitiv, më të përgatitur dhe me rezultate më të larta. Ishte pra sekretari i Federatës së Basketbollit Korab Llazani që thot futja 18 vjeçarëve dhe disa lëvizje të tjera e përmirësojnë basketbollin. Unë e përmenda pak më përpara, më thënë, është e domosdoshme kjo, ndoshta nuk ka qenë momenti, po gjithmonë ka një herë të parë, ndoshta vite të tjera trajnerët apo edhe ekipet mund të mendojnë më ndryshe për këto elemente. A mund të ishte 18, a mund të ishte 19, to ndoshta vlen për të diskutuar, por megjithatë, kjo ishte vendos dhe unë them që ishte një sezon që solli, më thënë, diçka tre. Futja në lojë 18 vjeçarit, urojmë që të sezonet tjera këto lojtarë të punojnë më shumë, të jenë më kualitativ dhe gjithmonë të afrojnë nivelit të lojtarit. Që të arrijë një sukses, absolutisht duhet disa element që të gërshetohen bashkë me njëri tjetëri dhe të shkojnë dhe të krijojnë të produkt, pra suksesin. Është trajneri, janë lojtarët, është presidenti. Është një shumë rëndësishme baza financiare e një ekipi. Është më rëndësishme. Sepse ne kur s'kemi pas këtë bazë financiare, ne kena kanë një ekip që thjesht kemi marrë pjesë vetëm në play-off. Nuk kemi pas pretendime, jemi aty vendit 3, 4, një vit kemi dalë finale, po thjesht sa kemi marrë pjesë finale. Vllaznia është e qetë përsa i përket financave për ato? Është e qetë, është ekipi i cili ka stabilitetin ndoshta më të mirë, nuk e di. Për ekipet tjera, më flasë për ekipin tem, nuk ka absolutisht asë një pretendim, lojtarët paguen kohë, i marrin gjithë ato që është ekipi më i rregullt. Ndoshta keni lojtarë... Kjo e ndihmon ekipin që tjetë, që të stërvitet më mirë, tjetë i qetë, mos këtë dhimbje koke, apo jo Gjon? Kja është masa normale, më thënë, aja është qëllimi kryesor i çdo sportisti, më thënë, ngushëllimi më i mirë, më thënë, është gjaja që sportistin e banë me punu ma shumë, më thënë. Është një investim kolosal që kanë bërë këtë zotërinë që ka ardhur këtu, sepse pjesëmarrja në Kupën Ballkanike kushton akomodimi, hotelet e gjitha me radhë. Për kjo bashkohet edhe ma të pyetjen që thënë tipë ma përpara që a ka ba mirë afrimi i lojtarëve tuaj. Dhe thënë, të pa se lojtarët e uja afrohen, kërkesa ju është në vetë vetën e është rritë për me punu ma shumë. Të punu ma shumë, jena vlerësu ma shumë edhe me këtë pjesën e pagesë, që është gjatë themeltare që... Eni është rritur konkurenca në ekip me ardhjën e tuajve? Të në vërtetën, ky ka qenë sezon i parë me Vllaznin, të lojtarët e tjere kanë përjetu në është ta ma shumë sonë. Por është e vërtet që rritet shumë konkurenca, sepse përbalesh me lojtarë me cilët nuk e përbal më përpara, më cilësorë. Nuk e ke më vendeve sigurt, sepse një s'ka më ndodhë, dhe kjo të bënd që me gjithë në basketbol, gjithë lojtarët ndrohen, nuk është se ka një peshë, apo një... Po, minutajë bje, dhe me thënë edhe një e kjo pjesë, dhe bënd me luftu më shumë. Okej, ndikon kjo? Tjetër thash ndikon, sepse pasaj në aspektin dalim të parket e aty themelore për mu si trajner është konkurencën e ekip. Sepse po të kesh një ekip ku 5 lojtarë ditë kanë me lujtë dhe kanë me përfunuat në eshje, basketbolu ka evolu shumë si sport.
sot basketbolli modern asnjë lojtar nuk mund të luajë 40 minuta. Gjithë lojtarët ndrohen, ka nivel shumë lart mbrojtja, tempi, sepse shpesh mbajnë tifos thjesht, mbajnë pyetje si ka mundësi që ne kena pa, po thonë në finalin ose gjysmëfinalen e Euroleague dhe ai lojtari humbet edhe gjujtet e lira. Po nuk e dinë ato njerëz kur ai lojtar shkon te gjujtet e lira, pulsacioni i ka ndoshta 200 apo 200 edhe 220. Dhe lojtarët tonë shkojnë me pulsacion 150. Është më lodhshëm basketbolli se futbolli? Patjetër. Më lodhshëm? Patjetër, prandaj kanë po mos pyes se ka qenë me kontakt ke vajtur me ekipin e basketbollit, mos pyes që ke luajtur te futbolli. Prandaj çik. Një gjë, basketbolli modern është thash edhe një herë ka një temp shumë të lartë. Po duhet një përgatitje shumë e madhe. Prandaj është bë ndrimi shpesh. Një lojtar mund të luajë 2 minuta, ndrohet, futet tjetri e merr. Kjo gjë nuk ndodh futbollin. Futbolli okay, po. Është një pyetje përbashkët për të gjithë. Pse në Kosovë ata janë më mirë se ne në basketbol? Kanë një nivel tjetër. E para kjo gjë më të thosë më mirë. E para un kur kam shkuar atje, e para ka qenë tradita. Ato kanë qenë një shtet i cili ka dhënë tonin basketbollit botëror, jam më evropian. Tradita e tyre, domethënë, kur kam shkuar atje kishin specialista që disa prej atyre që kishin marrë pjesë edhe në ekipet elit që quheshin në atë kohë kishin qenë ndihmë stranjer ose kishin pas një përvojë në ato ekipe edhe çështja më kryesorja tifozeria ishte shumë e nishme. Po ka fituar edhe kupën ballkanike, ne nuk fitojmë në një ndeshje Prishtina. Unë më mend në ndeshjen e parë kur kam shkuar në Prizren, ka qenë pallati mbushur plot dhe gjithë publiku thrit temrin tim. Në Shqipëri nuk kishim sulm. Ne shkoshim për një kampionatit mas vite, flasim mas vite 90. Deri në 90-ën ishin mbush pallatet. Mas 90-s i numëroshe me gishta dore. Një final është luajtur 2000 në Shkodër, kur mush pallati, pra po kë punë vetëm Shkodër. Po të shkoshin qytetet tjera me gishta dore. Mbasën Kosovë ja pak më të gjatë është prerja më e mirë për basketbol dhe fiziku. Jo, jo vetëm kjo, por edhe atje sollen lojtarë të huaj dhe bëni të mujtun konkurrencën, domethënë u rrit shumë niveli me lojtarë të huaj, trajnerët huaj. Si je dakord me atë që thash? Më parë. Jo, mbasë janë edhe më të gjatë se ja, ne. Edhe kjo është, por nuk shoh ne diferencë shumë të madhe. Thash edhe tek ne në kampionatin ton, domethënë ky element i risit domos habiten ka lojtar mbi 2 metra, janë 15-16 vjeç, mos harroj. Sa mund shkojnë ata? Ato mund shkojnë 2-7, 8, domethënë është thash edhe një material. Me gjatë në Shqipëri sa është? Aktualisht është Hasani, 2-8. Dy sinagoll i luan Kosovë. Absolutisht. Me gjatë. Që është 2-10 shqipë. Janë për masa të mira për luajtur basketboll, gjatësi e mirë. Basketbolli patjetër që don lartësinë vet, sidomos në pozicione të veçanta, por nuk duhet të thonë që sepse lojtarët e shkurt kanë rolin e tyre, nivelin e tyre, por thjesht basketbolli don është lartësinë. Thjesht është një sport që nuk e lë do kushdo. Edhe synimi i çdo basketbollisti është që të shkojnë në ekipin kombëtar. Shqipëri nuk ka ekip kombëtar, apo jo? Basketbolli. Kjo është fatkeqësia. Gjon? Është shpëtat kësë se na po flasim për rritjen e kualitetit, dhe më thonë, rritjen e rezultateve në këtë sport, lej sportit, edhe drejtuesat ma përpara që thonë atë janë të ba puna që të rritet nivelli basketbolit, edhe me menu që pretendon me rrit nivellin e basketbolit të mas pas një kumtare që të përfaqëson është me të ardhë këtë, sinqerisht është me të ardhë këtë, por kjo është realiteti, duhet me e pranu. Vllaznia bëbë ju i ka lujt me kombëtare? Edhe unë, 3 vjetë. Edhe ti ka lujt. Duhet bëj përpjekje që të rikthejnë, me gjithë në federatë. Duke marë parasysh vetën kur isha i vogël që kisha ato idhujt e mi, normalisht kanë qenë lojtarë të kombëtarës dhe shkoja i shikoja, krijoja dhe ato... Si çdo fëmi që ka një idhull. Edhe ne duhet frymëzojmë në farë mënyrë brezat e ri. Absolutisht. Duhet gjetë në... Të paktën, thamë, unë kam një mendim, të paktën ekipi kombëtar duhet marrë pjesë një turne miqësorë, se po flasim për kompeticionet më e, po të paktën një turne miqësorë duhet me marrë pjesë, sepse është gjë mirë, edhe në gjithë lojtarë, si thëtë edhe Eni, jep pak ma... edhe këtyre lojtarëve që i losin kampionatin shqiptar, jep një motiv më shumë. Kombëtarja duhet luaj, dhe duhet absolutisht të marrë pjesë, sepse
Patjetër. Nuk ka identitet basketbolli jon nëse ne nuk ngrem dot një ekip. Imagjinoni tani futbollin që të kishim vetëm një kampionat futbolli dhe mos kishim ekipin ton kombëtar. Po ta marrim edhe futbollin gjithë lojtarët në kampionatin Huelos. Nuk ka rëndësi. Ne bindem nga basketbolli edhe disa lojtarë fatkeqësisht shumë pak kemi. Po mund të ketë edhe element basketbolli që luajnë në Europë, megjithëse thash një gërshëtim. Nëse kemi pas rezultate dobta, atëherë nuk ishte mirë që të shu të kretë kjo, kombëtare, por të pak të në mërshim pjesë një kompeticion që është një kup, apo një turne mitësor, thjesht, të bëte e përviqme kjo. Po jo mas me pas fare ekip kombëtare. Ok, ju tashme shkoni, pushoni, bëjni gati për një sezon tjetër, e cili do jetë shumë i rëndësishëm të kë Vllaznia. Edhe më i fështirë. Më i fështirë. Sepse është më fështirë me e majtë, se sa... Mos harrojmë që kemi përballë konkurrencën, sidomos ekipet e kryeqytetit, që më është edhe ato mendojnë se si ta ndërtojnë ekipin më mirë. Gjon, çfarë dëshira ke për sezonin tjetër? Do t'ja lajm kohës. Unë do bëj maksimumin tëm, do të punoj maksimum do han, a do të mundohem që sa do me ato mundësitë mia të shkruj sa do pak ata emrin në historinë e basketbollit shqiptar. Dhe vitin sezonin e ardhshëm qëndron pikërisht aty? Absolutisht. Fitor, se diskutoj fare. Nuk do fitoj edhe sezonin e ardhshëm. Se diskutoj. Është mesazh i fortë për kundërshtarët. Kemi ardhur në fund, kemi mbritur pikërisht në këtë moment në epilogun e emisionit. Ne ju falenderoj që ishit për Ora News. Ndat historinë e suksesit tuaj me publikun ton, falënderit. Falënderit edhe nga ana ju dhe uroj që sa më shumë emisioni t'i kushtojnë jo vetëm futbollit, por edhe sporteve të tjera. Sport magazin ka qenë gjithmonë me basketbollin me lojra. Shpresojmë në vitin tjetër tjetër e njëjtë gjë. Një urim, domethënë, sidomos për ju. Zotë Gjecaj, Eni Llazani, falënderit që ishit në Ora News dhe ju që na ndoqët. Deri javën e ardhshme ju të kaloni shumë bukur.